Futja e produkteve vënda senatrigjit bujtësore ka sill një ullje të çmimeve për këto produkte. Ndërsa në muajt prill-maj gjysma e prodhimit ishte importi dhe gjysma tjetër vëndase, këtë muaj tregu është plotësuar gati 100% me prodhimin vëndas dhe importon vetëm agrumet. Pavarësisht nga kjo rënje theksuar çmimesh, tregtarët e fruta perimeve ankohen se fuqia blerëse ka shënuar rënje. Ashtu arë për s'ka fuqi blerëse fare. Ja, tavolinat janë plot, popli s'ka lek. Që ndo? Çmimet kanë rënë fare. Ja, çmimet domatja 200 lek, 400 lek, bamja 800 lek. Nuk ka lek fare popli. Të gjitha lirë jam, sidomos prodhimi i vendit është lirë fare. S'ka lek me që të blej, di për qartë tregu, s'ka lek me që të blej. Fluks në prodhimi në vendas ka, po fuqia blej se ka rënë, sepse dhe njëzit të nuk sonë ishin me se ka igu i është pëndarë në për plazhe, pa na janë ullë dhe në qikë të qmimit, se dhe janë shtuar e këto prodhimit e vendit. Po në raport me muajt e tjerë, muaj korik nuk diskutohet, është muaj më i lirë, sepse ka prodhime më shumë. Po janë shtuar, po s'ka punë fare. 200 lek, 300 lek, që dhe prodhim ka sa dur, s'ka vlerëse. S'ka fëshi vlerëse fare. Me furnizimin e tregjeve me prodhim vëndas, çmimet e fruta perimeve ka rënë 50% dhe prite që kjo tendencë të vazhdoj dhe gjatë muajve të ardhshëm. Tregu i shumicës pranë medresesë në Tiranë është ndër më të mëdhenj në tregtimin e fruta perimeve për kryeqytetin dhe çmimet janë më të ulta krahasuar me tregjet e tjera, por pavarësisht kësaj fuqia blerëse mbetet e ulët.